I kanë mbyllë shtëpia dhe kanë ikë, kanë ngelë vetëm tejtë. Shka, kanë ikë njërë vetë, mbyllë shkolla. Emigrimi masiv ka sjellë braktisje të fshatrave dhe të kurje të shumë qyteteve, por edhe lënin e tokave papunuar. Madje nuk mungojnë as rastet ku pronar të ndryshëm nuk arrin të gjejnë punonjës. Por nuk ka vetëm element negativ. Sipas Bankës së Shqipërisë, emigrantët vazhdojnë të sjellin para në atë. Në raportin e fundit thuhet se prurjet valutore në formën e dërgesave prej tyre vlerësohen në rreth 222 milion euro. Në krahasim me periudhën e mëparshme, rritja vjetore shkon në 9%. Rëndësia e parave që dërgojnë emigrantët është analizuar në të gjitha kahet prej ekspertëve. Madje në raport thuhet se një nga rrisjet e ekonomisë shqiptare konsiderohet rënja e dërgesave prej emigrantëve. Se i përket investimeve direkte të huaja, edhe në këtë rast është shënuar një rritje me 22%, duke prekur nivelin e 302 milion eurove. Një tjetër element i rëndësishëm konsiderohet edhe rezerva valutore, që është në nivelin për të mbuluar 8.8 muaj import në mallra dhe shërbime. Megjithatë, shqetësi mbeten ende kredite këqija, ku Shqipëria renditet në shtetet me nivelin më të lartë në rajon.